Krerët e opozitës shqiptare të cilët përbëjnë frontin opozitar Izet Mexhiti, Bilal Kasami dhe Afrim Gashi, sot kanë mbajtur një konferencë për media tek Gjykata Supreme, ku nga atje kryetari Lëvizjes Demokratike Izet Mexhiti akuzoi partinë tjetër shqiptare në opozitë të BDI-n, që siç tha Mexhiti, BDI dhe disa individ të cilët janë instaluar në kryesinë e kësaj partie, po vazhdojnë të ushtrojnë presion ndaj gjyqtarëve në këtë gjykatë për të kthyer Nikola Gruevski në vend. Kjo nuk është as për të çuditur as pak, por është një indikator që duhet të shërbej si vetëdijsim për gjithë ne, që kjo parti politike është bërë një sinonim hipokrizis duke vepruar kundër çdo vlere europiane teksa thirrat në të njëjtat. Nuk mund të jesh pro-europian dhe të bësh presion gjyqësorit. Nuk mund të jesh pro-europian dhe të jesh pjesë e çdo afere korruptive. Nuk mund të jesh pro-europian dhe të veprosh kundër demokracisë. Mexhiti thekson se këto janë një treguës që BDI-së nuk i intereson bashkimi Europian dhe ndryshimet kushtetuese. Ata kanë nevojë që Gruevski të përpiqet të bëj pazar politik me VMRO DPMNE-n për hyrjen në një qeveri të përqendruar duke bërë pazare me deputetet e arshëm të LSDM-s. Sinqerisht, më vjen keq për nivelin në të cilin ka ra Ali Ahmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim dhe këti populli do të dënoj dhe këtë populli do ta dënoj ashpër në ditën e zgjedhjeve. Mexhiti në emër të frontit tha se ata shprehin mbështetje të pakompromis për gjyqtarët në Gjykatën Supreme dhe të njëjtit ju bëjnë thirrje që të gjykojnë sipas ligjit.